dëshiroj të ndaj me opinionin publik ecurinë e situatës së zjarreve. Të gjithë e keni përcjell këto ditë, natyrisht është një sezon shumë i vështirë për të gjithë shqiptarët, natyrisht janë pranë vatrave të zjarrit, por veçanërisht për ata që përballen në frontin e parë. Edhe unë dua ta filloj me një falënderim nëse më lejoni për të gjithë forcat e armatosura që kanë qenë në frontin e parë të betejës, stafet e tjera të emergjencave civile natyrisht të pushtetit vendor, të zonave të mbrojtura gjithashtu, të pakët në numër por shumë të vlefshëm në kontribut për shkak se janë ata që njohin shtigjet edhe kanë ndjeshmërinë e lartë e cila na duhet dhe na ndihmon ne. Por ka patur një angazhim të jashtëzakonshëm të forcave të armatosura të Republikës së Shqipërisë, ndaj dua t'i falenderoj posaçërisht. Nuk është momenti t'ju marr shumë minuta, por ju premtoj që mbasi të mbaroj me sukses kjo situatë, unë brenda të gjithë atributeve të mia do t'i jap edhe në mënyrë formale mirënjohjet të gjithë atyre që kanë spikatur në këtë betejë. Kam takuar komandant, por dhe ushtar të thjesht, edhe general që i kam këtu pranë meje, që me shumë devocion, me shumë dashuri për atë dheun, kanë rrezikuar edhe jetën e tyre dhe janë përballur gjatë gjithë këtyre ditëve. Kemi mundur fal këtij angazhimi shumë të madh të shuajmë, të fikim 163 zjarre deri tani. Është një shifër shumë dinamike, për shkak se për shembull para 10 minutash patëm një vatër të re, kemi një vatër të re shumë të rrezikshme në Mashkullor, në Gjirokastër, ku sapo dërguam një mjet ajror fluturimi, një helikopter, edhe 50 trupa që i kishim të alokuar, të dislokuar aty pranë në fshatrat e Gjirokastrës. Kemi angazhuar 1300 afërsisht, 1300 efektiv nga forcat e armatosura, ka mbi 1000 efektiv zjarfikës që kanë punuar, 123 automjete, mjete zjarfikës, jemi duke punuar me 3 helikopter prej ditësh në gjithë Shqipërinë, po bëj tani një pasqyrë të shkurtër të vatrave aktive, nuk po merremi me histori, po flasim për ato vatra që janë ende aktive. Në pjesën veriore të vendit, nga Veriu në jug, vatra më serioze është ajo e Kuksit, ku kemi punuar dhe po punojmë kombinuar nga toka me efektiva tona dhe nga ajri me mjetin ton me helikopter. Nuk rrezikon banesa, le të themi që është në kontroll, një vatër në kontroll, por nga çka në zonën e Veriut është më seriozja. Pastaj për të shkuar në Luginë e Valbonës, në Margegaj, atje kemi një vatër zjarri që gjithashtu është në kontroll. Edhe vatrat e tjera që do të numëroj tani shpejt janë vatra në kontroll dhe larg zonave të banuara, pra nuk rrezikojmë banesa për momentin dhe shpresoj që nuk do të na dalin nga kontrolli, asnjëherë nuk mund të vëmë bast për këtë. Kemi pra në Theth, kemi vatër në Vermosh, të malësisë madhe, kemi në Tropojë, në Batosh dhe në Shëngjergj, kemi në Mirdit, në Thirrë dhe Munel. Të gjitha këto vatra, si që thash, janë tani në kontrol dhe ne kemi alokuar aty trupa dhe mjete për ti menaxhuar si situata. Për të zbritur në Gjirokastër, Gjirokastra ka qenë një nga situatat më të rrezikshme që na kushtoi edhe një jetë, edhe natyrisht dua ta përsëris edhe një herë ngushëllimin për familjen. Bashkëshortja e të ndjerit gjithashtu është e lënduara deri tani e vetme për fat të mirë, dhe sot ndodhet e shtruar në spital. Urojmë shërim të shpejt. Patëm disa dëme materiale aty, sidomos kryesisht në fshatrat Arshilengo, Asim Zenel, Saracinisht lart, Krin. Në këto fshatra, pavarësisht se vatrat janë fikur, pra zjarri është fikur, ne vazhdojmë të punojmë me një grup prej 100 efektivës të trupit të forcave të armatosura për të eliminuar, le të themi, plotësisht vatra dhe për të shmangur rindezin e tyre, siç e kemi parë që ndodh rëndom edhe për shkak të kushteve atmosferike në këto ditë. Siç u thash para pak minutash, në Mashkullor Gjirokastrës na desh të transferojmë një kontingjent prej 50 efektivësh, sepse në Mashkullor kemi një vatër jashtëzakonisht rrezikshme pranë fshatit Mashkullor dhe era po e çon drejt fshatit, kështu që sapo nisëm edhe një helikopter atje dhe shpresojmë që në arkun e gjysmore, le të themi, ta vendosim në kontroll. Thirrje këtu për evakuim. E kam përsëritur vazhdimisht sepse është shumë e rëndësishme që qytetarët reagojnë në kohë, të afërmit e tyre të
t'i mbështesin të reagojnë në kohë, po mbi të gjitha forcat e policisë së shtetit. Apel edhe një herë. Policia e shtetit nuk duhet të mendohet dy herë për t'i evakuuar njerëzit në raste të tilla siç kemi situatën në Mashkullor. Kjo do na ndihmonte shumë edhe ne për të punuar dhe për të përballur me zjarrin. Këtu jemi në Pashaliman. Në bazën e Pashalimanit, nga ku kemi ngritur qendrën operacionale që koordinojmë në jugun e Shqipërisë, të themi veprimet, sepse jemi pranë vatrës më të rrezikshme. Ende, ngelet më rrezikshme, po un kam lajm të mirë, ashtu siç ishte lajmi i mirë i 163 zjarreve të shuara deri tani, kemi një lajm të mirë jo përfundimtar, nuk kemi akoma deri aty. Këtu në Llogaran, në frontin e parkut Llogaras, aty ku është kufiri, ku zjarri kërcënon pra një nga mushkërit më të rëndësishme të Shqipërisë, padyshim të jugut të Shqipërisë, por edhe të gjithë Shqipërisë, edhe një nga bukuritë më të ralla të tonat, që është parku kombëtar i Llogaras. Shumë trupa kanë punuar atje, shumë dedikim, shumë prej tyre më kanë prekur me sakrificën që ata bëjnë, nga ushtari thjeshtë deri te komandantët, edhe deri te një personazh, të cilin nuk më mërzitet askush, në rast se e veçoj, para se të mendohemi mirë edhe të vlerësojmë siç duhet të gjithë ata që punuan, por le të mbarojë njëherë kjo situatë. Ky është prefekti. Prefekti i qarkut të Vlorës është një njeri i rrallë. Është një nga ata heronjë që nuk i takojmë çdo ditë. Dije ka kaluar natën në majën e Karaburunit së bashku me trupat tona që janë natyrisht të stërvitura dhe kanë detyrë shtetërore të përballen në frontin më të vështirë, por prefekti është një zyrtar i shtetit i cili ka sakrifikuar, ka kaluar natën në 1300 metra lartësi në malin e Tomorit pranë flakëve, duke luftuar me flakët së bashku me efektivat tonë, dhe është dita e 4 ose e 5 pa asnjë minutë gjumë. Kështu që e falenderoj publikisht, mirënjohje e jashtëzakonshme, jam i bindur jo vetëm në emrin tim, por në emrin të gjithë shqiptarëve. Dhe padyshim forcat tona të armatosura, që kanë njerëz të mrekullueshëm, që kanë dedikim, që janë kokulur, janë heronj, të cilët nuk dalin shumë në televizor, nuk marrin shumë falënderime sepse nuk paraduken, por unë e kam për detyrë tani edhe përgjithmonë, sa herë që të kem mundësi, më jepet rasti ta bëj të njohur për opinionin publik se çfarë bëjnë këta njerëz që kanë këtu mbrapa dhe qindra e mira të tjerë që punojnë dhe përballen me flakët. Në Llogaran, siç e thash, strategjia, le të themi, është që ta mbajmë siç e kemi mbajtur këto ditë deri nesër në mëngjes në Agim, rreth orës 6 të mëngjesit. Është planifikuar fluturimi i dy helikopterëve të fuqishëm që vinë kontribut nga Holanda. Ata kanë një kapacitet shumë më të madh se sa midhet tona ajrore dhe sapo ata të futen në funksionim, jam i bindur që për pak orë ose për, le të themi, gjatë ditës së nesërme, ne do të kemi mbas edhe lajme të mira përfundimtare për shpëtimin njëre mirë të parkut Llogaras. Deri atëherë jemi në frontin e luftës, do ta quaj unë, sepse është me të vërtetë një front i rrezikshëm. Kemi shumë optimizëm sot, shumë më tepër se sa dje në të njëjtën orë, që me dëme të vogla do ta mbajmë, do ta menaxhojmë zjarrin. Kemi njerëzit tanë më të mirë aty, kemi trupat më të mira, kemi 60 forca speciale nën drejtimin e komandantit e plumbit, komandantit ton, i cili nuk është dita e parë, ka qenë disa ditë aty, e njeh mirë territorin dhe janë djem të sakrificës, janë djem të rallë që misionin që u kemi dhënë besoj do ta mbajmë mend. Kam falënderim padyshim absolutisht edhe për pilotët, janë heronjë të vërtet, Juliani edhe pilotët e tjerë, nuk po i përmend gjithë me emër, që kanë operuar helikopterët edhe që kanë bërë një punë të pazvendësueshme. Po aq e rëndësishme sa puna në territor, puna në tokë, puna afër zjarrit, që ndonjëherë për fat keq ka marrë dhe nota fare të pameritura, pejorative nga segmentet e caktuara, por kjo nuk na shqetëson absolutisht.